بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Gjitha falëndërimet i takojnë Allahut madhruar, a ishte vetëmi i denjë dhe meritor për qeni lavdruar dhe i adhruar. Për shëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin dhe të zgjedhurin e ti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, familjen, shokët e ti dhe gjitha ata cilët me mirësi dhe sinceritet pasojnë rrugën e ti deri në ditën e fundit kësaj bote. Sonte me lejen Allahut fuqiplot, do të fillojmë shoqërimin me tansin e fundit tematike nga sureja El Furqan. Pra i kemi ajetet prej 72 deri në 77, që bojnë 6 ajete. Në të vërtet, konsideroj se shoqërimi me këtë sure ka qenë shumë frymëzues, edhe shpresoj që ja kemi pa hajre. Ndoshta masi ta përfundojmë, sigurisht që do ta përfundojmë inshallah javën e ardhshme, nëse Allahu na jep leje dhe ymër. Shpresoj që me marr edhe me i lexu ato 77 ajete me vëmendje, pastaj me i marr me i ndëgju ligjëratat, pastaj me i lexu prap, shpresoj që diçka ka më mbet në kujtesën tonë. Në përgjithësi, kur flitet për çasjen që duhet të ketë muslimani ndaj Kur'anit, edhe atë se a duhet më mësu, a duhet më shumë me i dhon zor me mësu tekstin përmendsh apo më mësu kuptimet, të e pas parasysh që kush i arrin me mësu të dyjat e ka më mirë, padyshim. Po nëse mëson vetë tekstin edhe e harron, atëherë s'ka mbet kurrë gjë. Nëse mëson tekstin edhe kuptimin, nëse teksti është e natyrshëm me u harru edhe pse s'do të duaj me elan, po prapë se prapë kuptimet në një farë mënyre nuk ikin edhe nuk tretën. Kështu që është mirë që ato që i dim, mi o mësu edhe kuptimin, e pastaj me vazhdu në mësimin e gjonave tjera cilat eventualisht nuk i dim. Ajetet për cilat të të flasim sonte janë kështu. Do më thonë, përshkrimi është për robrit e të gjithë mëshirëshmet, një grup elitar i cilë është shumë i veçantë, madje mundëm me thonë maj mirë edhe maj veçantë i prej gjithë njerëzive, por prej njerëzve të rëndomt i përjashtojmë pejgambert e Allahut prej kësaj konkurence, nga se atyne s'ka mundësi me ju konkuru në asë një mënyrë. Përshkrimi ka qeni vazhdueshëm, edhe po vazhdojnë edhe sonte, o e ledhine la e shhedu në zura, o i dha mërru bil lëghu i mërru kirama, dhe ata të cilët nuk prezentojnë aty ku është e pavërteta, ndërsa me jura puna, me kalu ka e kota, kalojnë, ka përcejnë, dhe më thëmë nuk ndalën, kalojnë dinjitet shënë. وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا سُمًّا وَعُمْيَانًا. Dhe ata cilët kur u kujtohen, pra kur përkujtohen me ajetet e Zotit të tyne, nuk bëhen të shurdhër dhe të verbër. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Dhe ata të cilët thonë, Zotë i ynë, në dhuron neve gra edhe pasardhës, të cilët do të bëhen knaqësia jonë ma e madhe e kësaj bote, kurrët e ajon. O gjallëna lil muttëkine imama, ndërsa neve në bëj shembol për njerëzit e mirë dhe të devatëshën. U lajke ju gjëzëvë në lëgurfët e bima sabaru, o ju lakkau në fiha të hijetën o selama, të këtilët ose ata do të shpërblehen me pozitat më të larta në xhennet për shkak se ishin të durueshëm, dhe aty do të përshëndeten ose aty do të pranojnë përshëndetje dhe selam, khalidina fiha, aty do të qëndrojnë përgjithmonë, hasunat mustaqarra wa muqama, sa vend i mirë është ai me u vendos por edhe me qëndru. Dhe vjen ajeti i fundit i surës që në një farë mënyrë shënon edhe
përfundimin komplet të kësaj tematike posaçërisht, ku Allahu i madhruar thot kul, i thot të dërguarit të vet thuaj. Ma ya'ba'u bikum rabbi. Thuaj Zoti, Zoti im nuk është nzar për juve. Nuk ka nevojë për juve. Laula du'aukum, sikur të mos ishin lutjet tuaja, ose mundet me pas një kuptim tjetër, sikur të mos ishte thirrja që Zoti ju bën juve. Faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama, mir po ju përgënjeshtruat, e ajo që e meritoni me rastin e përgënjeshtrimit është e gjithë realizueshme. Kjo është në pika të shkurta kuptimi i këtyre ajeteve. Ndërsa kur hym në përpjekjen tonë me i kuptu sa më mirë këto ajete, atëherë e dim se Allahu i madhruar, posaçërisht këto përshkrimet e fundit të Ibadur Rahman, të robërve të të gjithë mëshirëshmit, i ka bo vend të qëndrime shumë të rëndësishme, ku njeriu do të më undalë kohë pas kohë edhe me u pajis me atë që i duhet. Në tonë e dim se çdo gjë me cilën pajisim i njetën tonë të kësaj bote, ka karakter kalimtar. Ushqehemi gjatë ditës për të na kap uria prap. Do thonë që tash ham, mas 4-5 orve, 6-7 orve prap uritemi, prap paracitet nevoja me ngronë. Pim, prap na kap etja. Vishemi me robat të ndryshme, mas një kohë paracitet nevoja me u përtri. Përveç, kur njeriu ndalët edhe pajiset me bindjet e duhuna, me virtytet e mira edhe të larta, me ato të cilat Allah i madhruar i ka lavdru, po para kësaj i ka zgjedhë dhe i ka pëlqy për neve, i ka pëlqy për robrit e vetë. Edhe ka thonë që shtu nëse boheni, unë kom ju dhashtë fartë, edhe kom ju shpërbly shumë, pa masë. Edhe nëse boheni kështu, përveç që meritohet sigurisht dashuria Allahut edhe shpërblimi i ti, edhe jeta njerëzore merë kuptim. Andaj, nuk është e tepër të me thonë se ai i cili i analizon këto përshkrime, edhe i analizon këto që ka thonë Allahu fuqiplot për këta njerëz, e vrenë se veç në përmjet tyne ka mundësi të arrihet një ngritje shumë e madhe, që ndoshta në një kuptim relativ do të mund të quhej përsosmëri, pra një përsosmëri njerëzore, jo absolute gjithsesi, është shumë e vështirë, pra nuk është e lehtë, por është e mundur. Është e vështirë, por është e mundur, ndërsa vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu se për njerëzit, me gjitha të është e mundur që të arrinë për sosmërin, po prap po them, jo për sosmëri absolute, po për sosmëri që i bie niveli ma i larti i të avancuarit, edhe i ngritjes, edhe i përmjërsimet. Për të arsye ka arë në një hadith, një pjesë e hadithet thot, kemule minë rrijali këthir, prej burave të njerëzimit, ka shumë që e kanë arrit gradën e për sosmërisë. Gjithsesi, nuk arrihet të e pas parasysh se kjo gradë është nën gradën e pejgamberllokut. Pra, nuk jemi të folë për njerëz që u bojnë konkurencë pejgamberve, aq më pak mi au të i kalu atyne. Jemi të folë për njerëz të rëndëndë që si janë pejgamber, që e arrin kulminacionin e avancimit. Ndërsa pejgamberllokut, sikur se e dim, është një gradë e cila nuk arrihet për arsye se pejgamberllokut ipet edhe dhurohet. Asnjëri prej pejgamberëve të Allahut nuk është bë pejgamber me vetë dëshirë. As nuk është bë pejgamber me angazhim. Bile e kemi shembullin e pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili kur i ka ardhur ai momenti i takimit me Xhibrilin, që është në farë mënyrë kalimi në statusin e pejgamberit, ai ka qenë aq i befasuar saqë e kanë kap ethet. Ndërsa Allahu i madhruar ma voni ja ka kujtu se ti s'ke ditë gjo për këtë punë. Asë se ke ditë qka është kitabi, asë se ke ditë qka është imani e kështu me ra.
Pra pejgamberllëku nuk arrihet, por i jepet ose është dhënë, pasi që është një kapitull i cili ka përfunduar. Kjo pjesa tjetër tash çka ka mbetë, Siddiqin, Shuhada, Salihin, e Ibadur Rahman, tash që Allah i madhruar i përmendën këto ajete, kjo mrihet. Edhe mbetet në dorën edhe në dëshirën e secilit prej neve, apo don me mri, apo don me mri. Pra, nëse don me u bë muslimani i mirë, mundesh me u bë. Besimtari i devotshëm mundesh me u bë. I ditun, hoxh, dietar mundesh me u bë, secili. Nuk ka me thonë valla, jo, unë jam bë hoxh, ju tjerë të sun bëni o xhallar, jo, secili e ndjek një procedurë të caktuar dhe mrin deri te dia. Mbi të gjitha është ajo që neve na vyn gjithsesi, që është procesi i përmirësimit të vazhdueshëm, e që për një mend si rrugë, si shteg, si diskurs, do të me ndjek të gjithë, edhe do të mos me undal asniherë, edhe dohet, unë kësha thonë, mos me u knaq me atë që kemi arritë. Është e mundon njeriu me thonë, nuk po du ma shumë. Ka pasë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njerëz që kanë ardhur te pejgamberi alaihi wasallam, i kanë thonë, hajtë kallëzon diçka për islamin, ama shkurt. Shkurt, se sunmajnë men unë shumë. Edhe i ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ato gjonat kryesore, cilat ky ka thonë, nëse qëto i respektoj, a i kam pun të mirë? Ka thonë, po, pun të mirë i ki. Atëherë, ka thonë, nuk do të shtoj, as nuk do të lomë angot. Edhe ky nivel është, elhamdulillah, është pozitiv. Mirë po, me gjithate, ne duhet të mos knaqemi, të mos ngopemi, të mos mjaftohemi me aty ku jemi, po duhet të vazhdojmë, duhet të vazhdojmë edhe matutje, e posaçërisht, kur i lexojmë çto ajete, edhe kur i lexojmë, për shembull, ulaike yurzauna al-ghurfa, të këtillët do të shpërblejnë pozita shumë të larta në xhennet. Pozita të larta që edhe xhennetlit vetë kanë mjau pas lakmi, unë menoj që ashtu që kemi një farë logike dhe një farë lakmije në dunjo, që kur zbohemi rahat, sa do që të kemi, edhe Allah unë ka begatu në vazhdimësi, gjdo kush e ka një gjendje ekonomike, gjdo kush e ka një standard jetësore, kështu me radhë, po me gjitha të halap punojme, vyme, gjallndojme, mëndojme, për me qatemi, për çka, për me bot një çka ma mirë. E tash, nëse për dunjo e kemi që të lakmi, atër shumë fishin e saj du të me e pas për akhirat. Është prapë përshkrimi, nëse i hymë vazhdimit përshkrimit, u e ledhine la e shkëdune zurë, u e idha mërru bin lagëvi mërru kirama. Ata cilët nuk mbajnë lidhje me të kotën edhe me të pavërtetën. La e shkëdune zurë, i shkëdune, mundët me i pasë disa kuptime. Një kuptim është prezenca, një kuptim është dëshmija, një kuptim është monal njëri dhe me këqyrë. Po, me gjithate, nuk është bojkot, po është ma shumë ndoshta i ngjan afrimit, se largimit. Një kuptim tjetër është përzirja. Të gjitha këto, besimtari, do të me ilon anash, edhe mos me u gjindë, tek aji, kur është në pyetje relacioni i ti, ose qëndrimi i ti ndaj, asaj që quhet zur. E ka përmend Allah i madhruar, zur në Kur'an. Zur, nëse dojmë me përkthy, i bjen taman edhe gënjeshtra, i bjen taman edhe e pavërteta, i bjen taman edhe hilja, po mbi të gjitha do të duaj me thonë se çdo gjë, apo çdo formë në të cilën manifestohet e pavërteta, quhet zur. Dhe për me e kuptu shëmtinë e asaj çka është zur, pra shirku është zur, kufri është zur, mohimi Allahut fuqi plot është zur, e plot gjona tjera, do më thonë, prej aty në matë mëlajave, ka edhe të vogla. Përmendet në citate, shahadet të zur, dëshmi e rajshme. Para me ndo, dëshmija e rajshme, kur themi na dëshmi, ka dhonë dikush dëshmi të rajshme, qka kuptojmë? Kuptojmë se e ka pyt dikush diken, për një ngjarje, për një kështu me radhë, a e konë dëshmitar, a i thotë po. Ose rënë se su konë dëshmitar heq, ose u konë për një mend dëshmitar, po kërë e përshkru në gjarën e përshkru një, jo që shka ndodhë për ndryshe, prapë rënë. E për që ta, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë se është prej mëkateve më të mëdhaja.
ju ka thonë njëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sahabeve, ju ka thonë ela unabbiukum bi akbari al-kaba'ir. Apo keni qef me ju tregu çka është ekber el-kaba'ir? Pe gjunave të mëdhaja, më të mëdhajat. Do thonë gjunave të mëdhaja gjithsesi, po më të mëdhajat për gjunave të mëdhaja. Këta kanë thonë po si o i dërguar, kemi dëshirë të na tregosh. Ju ka thonë el ishraku billah, ja u ka numru të parën, që është Allahut me i bo shirk. Pastaj ka thonë, u kukul u alidhejn, dhe ndaj prindrëve me qenë i pasjelshëm dhe jo respektues. Edhe këto dyja i ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse janë shumë të mëdha, edhe shumë serioze, duke qenë i mbështetur kështu. Pastaj thot sahabiu, thot ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i mbështetur e u drejtu. Edhe tha, ela wa qawlu zur, ela wa shahadatu zur. Tha vini re, është edhe të foluni të pavërtetës dhe dëshmia e të pavërtetës. Pastaj vazhdoi me përsërit, ela wa qawlu zur, ela wa shahadatu zur. Tu e përsërit në vazhdimësi sa që sahabët thanë, lejtehu se ketë. E kuptum edhe qëtë shumë në këtë trishtu me këtë fjalë, sa që fillu me thonë vetë me veti, e ishala po nalët. Ishala po nalët, s'po vazhdojnë më ma shumë në këtë temë. Për qëfar arsye? Për arsye se e kam përjetuar ramë. A kjo në një farë mënyrë është dëshmi se qëka dhe me thonë, qëka dhe me thonë zurë, ndoshtë në kuptimin, është e pavend me thonë në kuptimin më të letë fjales, me dëshmu rajshëm. A kretat të tjerat janë madje edhe shumë më të mëdhaja, ndërsa Allahu i madhruar, kur i përshkru në robrit e vetë të mirë, i përshkru në dy aspekte. I përshkru në mas parin aspektin asaj që e bajnë, edhe i përshkru në aspektin asaj që e praktisin edhe heqin dorë prej saj, a në të vërtet jeta e njeriut është mes këtyne dyjave. Do thonë, e bojnë këte, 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 edhe largohen, ruhen, e braktisin këte, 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 në rastin konkret, e braktisin në tansi, edhe nuk mbajnë kur far lidhje, as të drejt për drejt, as indirekte, me ate që mund të quhet e pavërtet. Në të njëtina jetë vazhdimi i përshkrimit, wa idha merru billaghwi, merru kirama. Ndërsa, kur kalojnë kah e kota, lagu dalan prej zurës, edhe zurë është e kotë, po është e kundërta e të vërtetës, dhe më thonë e pavërtetë. Ndërsa laguë, ma shumë i bjen e padobishmja. E kjo e padobishmja, nga njerë njerët i duket, po hajtë se s'ka rëndësi, me rëndësi është unë e damë si jam të bo. E ka njerë të mos bo damë, respektivisht të mos bo hajrë t'i banë, bën sherr. Për këtë arsye, Allahu ka thonë edhe kur kalojnë ka e kota dhe e padobishmja, ata kalojnë dinjitetshëm. Çka do të thonë dinjitetshëm? Kalojnë aty pare edhe nuk e kthejnë kokën. As me tregu interesin, as me tregu pëlqim, as me tregu lakmi, e as me humb kohë, qoftë edhe për një çast duke u ndal aty, e mos të flasim për me dhon ndaj far kontributi. Për këtë arsye, lagwin e kanë përmend, e kanë sharu djetarë, që ka dhe me thonë, kanë thonë gjdo fjallë e cila, përveç që nuk është e dobishme, mund tjetë edhe e damshme të fillu prej atyne, ma të randave, ma të mëdhajave, e ato janë ato cilat të dëmtojnë, posaçërisht në besimin tanë. Për arsye se fjallë, ose ide, ose mendim, ose ideologji, ose quje qyshdush, nuk ka që të dëmëtan fizikisht ose materialisht. Shumicën e rasteve, do më thonë, dëmëtimi, dami dhe refleksioni negativ është në bindjet e njeriut ose në besimin e ti. Kështu që ma e randa prej lagovit, është ajo e cila e dëmëtan besimin e besimtarit. Pomenoj mendimet e ndryshme idhujtare, ose mohuese të Zotit fuqiplot, ose kështu me radhë. Deri te ato më të voglat, do thonë më të mëdhajt janë qëto, deri te ato më të voglat që nga njerë mundën me qenë formalisht jo shumë të damshme, por konkretisht janë të damshme për arsye se të angazhojnë prej asaj që është e dobishme. Do thonë mundët në shikim të parë, mos me kone damshme, por mundët me të angazhu prej asaj e cila është e dobishme. Dhe Allah i madhruar
edhe në citate tjera, edhe në ajete tjera, madje edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka tërheqë vërejtjen prej lëgujt. Në surën Mu'minun, në ajetet e para ku Allah i madhruar i përshkruan besimtarët, mes tjera është thotë për ta, o ledhine huma ani lëgui mu'ridhun. Besimtarët sinqertë dhe të mirëfillt janë ata cilët përveç tjerash të kotës ose të padobishmes i shmangen. Ndërsa në konkretizim të gjanat e rrezikshme, Allah i madhruar thot: "Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha aw yustehza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrih. Innakum idhan mithluhum." Dhe juve ju ka zbrit në libër, është fjala për Kur'anin, një urdhër ose një udhëzim që kur ti dëgjoni njerëzit duke i mohu ose duke u tall, duke bëu hajgare me ajetet e Allahut fuqiplot, atëherë la taqudu ma'ahum, mos rrini me ata njerëz. Mos çndroni në ato vende, në ato ndaja, mos merrni pjesë në ato biseda derisa ata të mos ndrojnë temë. Çka do të thonë kjo? Kjo do të thonë se mund të ndodh kjo me njerëz me të cilët ti ke nevojë me natë me ta. Ndoshta i ki familjar, ose i ki shok, ose të lidh diçka me ta, ose në çfarë do lloj mënyre, ama në momentin që ata u hyn këtyre bisedave ti dosh me u largu prej tyre derisa ata të mos ndrojnë temën edhe të mos heshtin ose të mos heqin dorë prej të folunit negativisht për ajetet e Allahut fuqiplot. Pse? Për arsye se nëse ju vazhdoni me qëndru me ta, innakum idhem mithluhum, ju do të boheni sikur ata. Ose jeni sikur ata. E kom thonë njëherë moti, pasta e kom përsërit edhe njëherë ma vonë, ose edhe disa herë ma vonë, po shvëtëzoj rastin me përsërit edhe njëherë. Futen nga njëherë muslimant në disa debate, qoftë live, drejt për drejt, për së gjalli, ose në aspektin e komunikimit në rjetë, në përmjet internetit e të ngjashme. Futen do debate ku ky mundohet me edhon një kontribut, me kallëzu diçka për Zotin, a në të vërtet ata me cilët ky komunikon, ata në vazhdimësi e shajnë Zotin. Qka du të me bo muslimonin këtë rast, du të mu largu prej atyhit. Kur mos të shkon menja me thonë, ja, une po bëj davet, une po ju flasë mirë për Zotin. Nga njëherë, të folunit tëndë, të filanit ose të fistekut, dhe mos e merë një personale, mundet me u bo sebeb që dikush me e sha Allahun fuqiplot. Tu mundu ti me bo mirë, realisht, sinceriteti nuk kontestohet, dashamirësia nuk kontestohet, po ti mundesh me u bo i damshëm. Andaj, duhet me pas kujdes njeriu që ka po ban edhe si po gjinët. Për atë arsye, nëse i lexojmë Kur'anin edhe nëse i lexojmë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kena me e pa se Allahu i madhruar edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ndalojnë prej lagojt, jo vetëm prej këtij niveli që për një mend është alarmant edhe besimtarin nëse vazhdon me pas kontakt e rrezikon edhe imanin e vet, deri te ndalesa vazhdon, pra deri te ato gjëra të cilat mund të duken formale, por që realisht mund të jenë të dëmshme në qast apo në perspektiv. Pse ndodhë kjo ndalesë, pse kjo kujdes aqimadhë, përshka këse jemi të folë për profilin e elitës. Jemi të folë për dikën i cili synon me u bo shumë i mirë në dunja, edhe synon me arritë shumë lartë në gjennet. E pra, kur dojsh me u bo qështu, atërë shumë do të me pas kujdes se qysh posilësh edhe qka po banë. Nëse në shkon mendja me thonë, a thu, njeriu nga njëherë ka dëshirë me umarë me diçka e cila mund edhe mos tjetë shumë e dobishme në kuptimin e ngusht fjales, nështë ta nuk është ibadet, nështë ta nuk është asë sevap, por ja që ja lypë pak shpirti me u relaksu, me u argëtu, sikur se është sporti për shembol, qka me bo? Dikush ka lakmi edhe e tërheqë sporti, ashtë kjo lagu. Unë menoj se ka mundësi me qenë edhe ka mundësi mos me qenë. Nuk është nëse njeriu e banë me masë, do thonë nuk e të pranë, nuk i shkonë në favor të gjonave të rëndësishme edhe parimore, edhe në anën tjetër e banë me njetë për me u bo maj mirë në të gjitha aspektet, me u gëdhend edhe fizikisht, po edhe
edhe shpirtnisht. Për këtë e kemi një transmitim ku flitet për disa prej sahabeve të cilët garonin ndërmjet vete në shenjtari, kush po gjun në shej, ma mirë. Edhe e keni parasysh, do më thonë, me qitë në shej, donë përvesht tjera shë edhe levizje, se du të me shku me këqyra, e ke roka, se ke roka, nësa e ke roka, e kështu me radhë, edhe njoni prej tyre dikur u lodhe dhe ullë. Edhe po i thot, tjetri u lodhe. A i tjetri, do më thonë, po i thot u lodhe, por nuk do të duhet lodheshe, edhe nuk do të duhet mërziteshe, edhe nuk do të duhet hiqje dorë prej kësaj, për arsye thot se unë e kam dëgju pe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë, çdo gjë e cila nuk lidhet drejt për drejt me ibadetin, edhe me dhikrin, me përmendjen e Allahut fuqiplot është lagu, është e kotë, përveç disa gjanave, përveç katër gjanave i përmendaj. Thot, kur njeriu ecë deri te caku apo shënjestra e tij. Do thonë me këto ka dosht me argumentu nëse qëtë shej edhe shkon e këqyra e ke vra shejnë e kthejesh, shkon të nga ose të lu ose kështu me radhë, dhe të kjo nuk është lago, nuk është këtësi. Pastaj, nëse njeriu e kaloran, ose që kanë thonë shprejhjet populore, e ladran kalin e vetë, atin e vetë, edhe kjo nuk është lago. Pastaj është kur njeriu sillet me romans edhe me dashuri me grun e vetë. Edhe kjo nuk është lago, edhe mësimi i notit. Do thonë janë gjona që duken si janë shumë thjesht për argëtim edhe për dëfrim, edhe kështu janë sigurisht, mirë po, kanë, si me thonë, kanë refleksion shumë pozitiv dhe për këtë arsye, Islami në asnjë mënyrë, edhe pse si përfaqësisht duken të pafrytshme, por nuk i trajton si të këtilla, për çfarë arsye? Për arsye se refleksionet i kanë pozitive. Sigurisht që është tem, po mendoj shumë e gjatë kjo puna e lagovit edhe e seriozitetit e relaksit e kështu me radhë, shpresoj që ndoshta ndonjëherë me e trajtu si tem të veçantë. Vazhdojmë me ajetin tjetër, thot veledhine i dha dhukiru bi ajati rabbihim, lëm je khirru alejha summe o umjana, dhe ata të cilët kur u përkujtohen ajetet e Zotit të tyre, ata nuk rrinë ose nuk bohen të shurdhër dhe të verbër. I shurdhër njeri bohet kur zdon me ngu atë që i flitet, i verbër bohet njeriu kur zdon me e pa atë që i paraqitet. Këtu në të dyja rastet janë në pyetje ajetet, argumentet e Allahut fuqiplot që realisht njeriu i sheh dhe i dëgjon ato kahtësillet. Nëse dikush na flet për Zotin edhe përpiqet na mësoj për Zotin, na në asnjë mënyrë nuk lejohet që ta bojkotojmë, përkundrazi duhet të tregojmë interes aty ku flitet për Allahun fuqiplot, aty ku mund të mësojmë për Allahun, aty ku mund ta ushqejmë edhe fuqizojmë besimin edhe imanin ton, s'ka dyshim se aty na duhet të tregojmë interesim, edhe në asnjë mënyrë nuk duhet të sillemi me shpërfillje. Vazhdon përshkrimi i radhës, وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا أَذَا تَتْسِلَتْ ثَوْنَ Do thoni përshkruan Allahu robrit e vetë mirë me një përshkrim interesant, ata të cilët i bojnë dy lutje. Lutja e parë është رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ Zoti ynë na dhuro, na jep që gratë tona edhe fëmijët tanë tjenë dritë e syve tanë, tjenë maksimumi i gëzimit edhe i knatësi sonë në këtë botë. Edhe lutja e dytë është, o gjalna lil muttëkine imama, e pastaj neve, do thënë neve personalisht, edhe këta për cilët u lutëm, në bëjtë të gjithëve shambull, po jo shambull do si do, edhe jo shambull për cilin do, po shambull për ata cilët janë të devatëshëm. Lutja e partë në rrëm vlazët, Zotë ju në jepë, në dhura. Në të vërtet njeriu, derisa e ka një, po menoj, e bën këtë lutje, mund tjetë njoni prej dyve. Ose e ka një gru edhe ka fëmi, që do me thonë,
se i martumi edhe ai që është prind, ka begatua Allahu me fmi, bën me e bo këtë lutje. Ose nuk ka fmi, mund të mos ketë as gru, më thonë, bën edhe kjo me e bo këtë lutje, se o Zot mjep, ky që i ka, qysh o Zot mjep, ky që i ka, lutja në nënkuptohet, ose kuptohet, o Zot i bëj, bëni ata që i kam. E kam një gru, bëni të mirë. I kam do evlad, bëni të mirë. Në të vërtet, të drejtuarit Allahut me këtë lutje, është në mes tjerash pranim prej anës sonë se na vetë nuk mundemi me arritë. Çdo gjë që e kërkojmë prej Allahut, na kuptimisht e pranojmë në fillim se o Zot, unë smuj me e bo qëtë punë, andaj po e kërkoj prej teje. Dhe kjo është shumë e mira dhe e shëndetshme në raportin që duhet me e pas besimtari me Allahun fuqiplot, për arsye se e kemi thonë në vazhdimësi, edhe është e gjithnjohur se ky raport funksionon mirë filli, vetëm atëherë kur njeriu në maksimum e pranon varësinë, varfrinë, pa aftësinë, nevojën e vetë për Allahun fuqiplot, edhe në maksimum përpiqet me e pranu madhështinë, madhërinë edhe gjithë pushtetin e tjera që ka i takon Allahut fuqiplot. Do thënë, këtë mënyrë e përullë vetën sa ma shumë, e pranon madhështinë Allahut sa ma shumë, që shtu funksionon ma shumë. E në lutje që ne ja bojmë Allahut fuqiplot, kjo manifestohet mas mire. Për çfarë arsye, se çdo lutje që e bojmë, në një farë mënyrë është përullje prej anës tane edhe është pranim i mundësisë që Zoti me ta plotësu ato edhe me ta dhamë. Për atë arsye, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, et duau huel ibade. Lutja, mu ajo është ibadeti. Ose et duau mu khul ibade. Lutja është thelbi i ibadetit. Të dyja këto janë dëshmi se lutja për një mend e bën, e këthjel, e freskon i badetin edhe lidhjen e njeriut me Allahun fuqiplot. Në njëtën kohë, nëse i lutesh dikujt përveç Allahut, po mëraj në ato që ka bën, po flasim, s'po flasim në ato që ka zban. I thu dikujt të lutën, a bën me mdihmu, a bën me madhon që tho, a është nënçmim apo jo? Sigurisht që nënçmim është. Të thonë, s'mund është me e lutë dikant pa unë nënçmu. Por nuk ja vlen me unë nënçmu para dikujt i cili është sikur ti, ndoshta edhe më i dobët se ti, ndërsa ja vlen, shumë ja vlen me unë nënçmu dhe me u përul para krijuesit të gjithësisë, i cili përveç që të përgjigjet, i bëhet edhe qef, i knaqet kur ti e lutë dhe e përul vetën para ti. Në të vërtet, lutja o Zot na i bëj gratë tona dhe na i bëj fëmijët tonë, që të bëhen aqë të mirë, sa që na vesh kur i këshyrum me u knaqë, me na u rritë zemra, kurrë të ajon në përpjekjen për ta përkëthy, disa kanë thonë se është kur njerit i del loti ose i shkëlqen syni prej gëzimit edhe prej knaqësis. Dhe njeri kur e këshyrë grunë e vetë, ose e këshyrë e vladin e vetë, edhe e sheh se është i mirë, i devatëshëm, i sjellëshëm, i kujdesshëm, atëherë i bëhet qefi dhe i rritët zemra, i bëhet malë. Që kjo është kërkesa? Pra, këtu e pranojmë se na s'mundëm mja dalë, edhe është dëshmija ma e mirë se asë njëri nuk mundët mja dalë vetë në këtë aspekt. Nëse do, ne e marim shembullin e njerëzve matë sukseshëm që kanë njoftë historia njerëzore që janë pejgamber të Allahot, merë shembullin e Nuhit a.s., merë shembullin e Luthit a.s. Të dy këta, sigurisht që kam pas qef, qysh kam pas qef me udhëzu krejt njerëzimi ose krejt ata cilve ju kanë drejtu, ma shumë se ka që këshim pas qef me udhëzu edhe gratë e tyne, mirë po, as njona prej tyne nuk ka qenë e udhëzume. Pse? Allahu e din pse, po prej kësaj mësojmë se alamet pejgamberi nuk ka pas ndikim vendimtar, është fjala te gruaja e vet. Edhe na duhet ta pranojmë, duhet ta dimë, të vëmendësojmë se nuk e kemi ndikimin vendimtar, nëse për një vend gratë tona janë çysh duhet, atëherë duhet ta falenderojmë Allahun se Allahu i ka bërë të atilla. Ndërsa nëse ne themi ja, gruaja jam ja ka me kon çysh duhet, ja s'han bukë me mua, dije se ti nuk i kur far ndikimi as te gruaja, as te fëmia jot, as madje as te vetja jote. Ti zemrën tonë nuk e ki në dorë. Këtë arsye ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë nuk ka njeri e që zemra e ti të mos jetë në dorën e Allahut, a e rrotullon atë që është dhënë. Do thonë, asnjëri prej neve nuk e ka
komoditetin e mjaftueshëm me thonë, ja, unë jam si bjeshka, unë s'luj. Për arsye se mundet me ndodhë ndryshimi. E të mos flasim ma për tjetrin. Andaj, ajo kënaqësie cila kërkohet në këtë ajet, besoj se është shumë e qartë. Edhe e kuptueshme se ka të bëjë me kënaqësinë e të pamjet të familjarëve tanë, grave tona, fëmijëve tonë, duke qenë të udhëzuar edhe të qëndrueshëm në rrugën e Allahut fuqiplot. Pastaj, një kërkesë e këtillë nuk ka thjesht vetëm pse ti kime e pa dhe kime u kënaq, po një kërkesë e këtillë ka ndikim pozitiv në dominimin e të mirës, pra besimtari kur e bën një lutje të këtill, edhe thot o Zot, udhëzoj gruan time, edhe bëni të hajrit fëmijët e mi, në një farë mënyrë ti po i shërben të mirës edhe të vërtetës. Pse? Se me këtë rritet numri, përveç që rritet numri, rritet komplet cilësia e atyne që janë të rreshtuar edhe të pozicionuar ashtu si duhet në raport me të vërtetën edhe me të mirën. Dhe lutja e dytë na bëi Zoti ynë وجعلنا للمتقين اماما نبوي چت jemi shembull fjala imam do të thon pris po fjala imam ka kuptim edhe tjetër e ka kuptimin ai që synohet ai që kthyret kështu që وجعلنا للمتقين اماما tregon se për me qenë burri i mirë njeriu duhet me pas ambicie shumë të larta. Për me qenë burri mirë, duhet me e qitë synimin shumë largë, dhe mos me u knaq me nota mesatare, mos me u knaq me të arrituna mesatare. Po, e dini, sa të mirë janë më të kind, sa të dashur janë të ka Allahu fuqiplot, sa shumë kanë arrit, ata të devotshmit, Allahu pranon për i tyne, Allahu i don ata, Allahu i shpërblen ata, Allahu i qanë gjennet ata, o a i det lill më të tëkin, gjenneti o përgadit për ta. Mirë po, ti tash nuk e lutë Allahu në Zotë bonëm për i tyne, po e lutë Allahu në diqka ma te për se kaqë. Edhe thu, vë që alna lill më të tëkin e imama, o Zotë mbëj mu shembol për qëta njerës. Jo, sikur ata me u bo, po me u bo qaq maj mirë se ata, sa që ata me u qudit edhe me thonë, na duhet të bohemi sikur filani. Sikur filani gjithsesi jo me emër, se emrat nuk janë të rëndësishëm në këtë temë, po me vepra. Pra të arsye ka ardhë në disa shemboj që i sjellë Kur'ani, po edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që i përmend, nuk përmendën emrat e veçantë të njerëzve, po njerëzit identifikohen me veprat e tyne, e kjo është e rëndësishmja. Andaj, ti jesh shembull edhe model edhe mostër jurnek për muttaqin nuk është gjë e vogël, do të ishte e arritun shumë e madhe. Allahu i madhruar na e përmend një shembull interesant në surën Bekara, shembullin e Ibrahimit alayhi salatu vesselam, cilin Allahu e ka qitë në sprov me disa gjana, por ai e ka kalu sprovën. O idhi betela Ibrahim rabbuhu bi kelimatin fa atammahun. Allahu e qitë në sprov me disa gjana Ibrahimin, por ai e te i kaloi sprovën me sukses. Qale inni ja'iluka lin nasi imama. Allahu i tha, unë ty kam të bëj pris edhe model për njerëzit, shëmbulltyr. Dhe për këtë arsye Allahu alam si duket edhe na sot ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam prej krejt pejgamberëve ndoshta mas tepër mi bëjmë llaf për Ibrahimin alaihi salatu wasallam mas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do thon kur dojm shembull kur dojm kështu prej krejt pejgamberëve të tjerë para Muhamedit mas shumë të marrim shembull Ibrahimin alaihi salatu wasallam pse mbase edhe kjo është një refleksion prej asaj që Allahu i ka thon inni ja'iluka lin-nasi imama un do të bëj ty shembull edhe model për njerëzit në përgjithësi. Këtu tash Allahu e përshkruan një gjë interesante, brenga e Ibrahimit alayhis salam. Në shumë raste në Kur'an ka ku Ibrahimi alayhis salam ku Allahu e përshkruan çfarë gajle ka pas Ibrahimi alayhis salam, ka pas gajlen e fëmijëve të vet. Këtu Ibrahimi i thot qale o min dhurriyyati, o Zot apo i bën edhe bitë mi, edhe pasardhësit e mi. Në surën Ibrahim Allahu e përshkruan Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Bën dua Ibrahimi thot o Zot gjithmonë lem të jem falës i namazit, unë edhe pasardhësit e mi. Do thon gajlen edhe brengën, modeli i besimtarve. Po edhe na do të më pas, na edhe pasardhësit ton. Jo njëri më e pas vetë gajlen e vet. Nuk po mënoj nuk është e çndrueshme, edhe nuk është në rregull.
Me thonë, unë pëmunona për vete, po, vëlla fëmitë më kanë dalë pe i dore, djenë të spongojnë, qika të spongojnë, po i dinë ata punë të vetë, asë po kam qa mi u bo. Mësë hiqë dorë, mësë hiqë dorë. Ani pëse tash ata munën me konë të rritun edhe të panvarën, ndoshtë edhe ekonomikisht edhe njëra tjera, po me gjitha te, ti dije se ato që ty Allah të ka dhonë, që është të dhëzimi, ajo aty në ju mungon, ajo është shumë e qmushme për ty, ndërsa për ta është handicap, është mangësi. Mundohë mi audhonë, qashtu që është kështë pas qef me i po keq në aspektin e dunjas, qashtu mundohë me përjetu rand faktin që nëse ata nuk jenë të odhëzum në rrugën e Allahut fuqiplot. Edhe kësisoj, do më thonë, na inspirohemi, apo frimzohemi, ma shqip është me thonë, për Ibrahimit a.s. Allahu i thotë, kale la e nalu ahdi dhalimin, thotë une i bëj edhe fëmit tu, edhe pasarësit tu, vështë të dishë se primtimi im nuk u takon zullumqarve. Që donë me thonë, une ty të bëj se je pejgamber, ti i kalove të gjitha testet edhe sprovat, po ata që vinë, ata du të me u mundu, du të me u liru prej zullumit, du të me u liru prej gabimeve, prej kështu me radhë, për ndryshe nuk mundën me arritë një gjatë tjilë. Ka hala, po menoj, ka hala temë, e nuk përdu me vazhdu, se po mdu këtë se edhe me kohë u bo balë, kështu që pjesën e mbetën, po e lo, insha Allah, për takimin e arshën, nëse Allahu na jep ymar edhe mundësi. Do më thonë, me takimin e radhës, shpresoj që kemi me e kry komplet surën Ale Imran, këtë surën El Furqan, edhe për me vazhdu masanin takime tjera me sure tjera, Allah është përblehtë për vëmendja. Nëse keni pyetje, mund t'i bani. Nëse nuk keni, si zakonisht, që s'keni, atëherë Allah është përblehtë edhe njerë për vëmendjen. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.